Intervistë që ne kemi më realizuar në teren dhe bëhet fjalë për kryetarin e bashkisë së Korçës, zotin Soti Rashfilu, ku ka folur për qytetin, turizmin dhe perspektivat e të ardhmes. Ndërsa mos harroni, në orën 8:00 do të dishni edicionin informativ të lajmeve për të rikthyer sërish me mua dhe Kris. Mirëmëngjesi Shqipëri, mirëmëngjesi që të gjithëve. Besoj që keni kuptuar se ku ndodhem. Po, ndodhem në qytetin e Korçës, pasi do zhvilloj një intervistë me kryetarin e bashkisë së qytetit, zotin Soti Rashfilo. Do flasim për turizmin, do flasim për aktivitetet kulturore të qytetit, por edhe për prioritetet e tij për këtë mandat qeverisës. Mezi po pres ta zhvilloj këtë intervistë. Ikim. Kryetar, faleminderit shumë që na pritit në zyrën tuaj këtë mëngjes. Për qytetarët e Korçës ju jeni i njohur pasi jeni birë i këtij qyteti, por edhe qytetari i parë prej disa vitesh. Por për qytetarët e Shqipërisë, ata që nuk e njohin zotin Soti Rashfilo, kush është ky zotri? Po, siç e thatë edhe ju, unë prej mbi 10 vitesh tashmë jam në pozicionin e kryetarit të bashkisë Korçës, duke filluar nga viti 2013. Para kësaj kam qenë përsëri në bashkinë pozicionin e nën kryetarit të bashkis dhe para se të vija në bashki, kam patur një karriere e cila kryesisht ka qenë në sistemin bankar. Unë si background, pra si shkollim, jam inxhinier elektronik, kam mbaruar në Universitetin Politeknik të Tiranës dhe pastaj kam punuar kryesisht në pozicione pune që lidhen me sektorin bankar, për të kaluar pastaj në pozicionin e nën kryetarit të bashkisë dhe kryetarit të bashkisë të Korçës. Nga inxhinier elektronik në sistemin bankar, nën kryetar dhe tashmë kryetar. Si ishte ky ndryshim, dallimi midis këtyre të gjithave? Po, besoj ka qenë çështje e mundësive që më janë ofruar dhe të zgjedhjeve të mia për të kaluar pasi kam mbaruar shkollën, për të punuar fillimisht pranë bankës kursimeve të Shqipërisë në pozicione ndryshme, pastaj kam punuar edhe për disa banka tuaja dhe pastaj kam kaluar në pozicione në kryetarit të bashkisë. Jam ftuar nga kryetari i bashkisë Korçës i asaj kohe, Niko Peleshi, për t'u bashkuar stafit të tij në pozicionin e nën kryetarit të bashkisë, pozicion të cilën e kam mbajtur për 6 vjet nga 2007 në 2013. Dhe pastaj në vitin 2013 kam kandiduar dhe jam zgjedhur në pozicionin e kryetarit të bashkisë Korçës, që më duhet ta them ka qenë një nder dhe e kam konsideruar gjithnjë një nder dhe një përgjegjësi të jashtëzakonshme të kesh shansin, fatin edhe mundësinë të drejtosh një qytet edhe një bashki si bashkia e Korçës. Sa thjesht ishte për ju fakti që ishit nën kryetar më herët dhe në momentin që u vendosët në postën e kryetarit e kishit pekshme edhe bashkinë, problematikat, qytetin? Po, është e vërtet që në momentin që jam zgjedhur si kryetari bashkisë, për shkak se vija nga një karriera apo nga pozicioni nën kryetari të bashkisë, për mua kanë qenë të njohura pjesa më e madhe, po thuaj të gjitha ato problematikat apo çështjet me të cilat merret kryetari i bashkisë. Kuptohet që pozicioni është ndryshëm, pasi në pozicion e kryetarit ke edhe pozicionin vendimarës, pra duhet të marrësh vendime, por si çështje, si problematika, kanë qenë të njohura. Besoj që momenti më i vështirë i adoptimit me punën edhe me çështjet dhe me problemet me cilat merret një bashki, ka qenë për mua momenti kur kam filluar punë si nën kryetari bashkisë. Atëherë më është dashur që të njihja çdo gjë nga fillimi, duke filluar nga kuadri ligjor, nga problemet e ndryshme, cilat i paraqiten një bashkie për të zgjidhur, nga kërkesat, ankesat, problematikat qytetarëve, pra ka qenë një gjë e re
cilën gradualisht e kam fituar, pastaj jam njohur dhe kam fituar si një eksperiencë. Ju thatë që jeni ftuar në bashki për herë të parë në postin e kryetarit në vitin 2007, atëherë qeverisja qendrore ishte Partisë Demokratike, më pas në vitin 2013, siç dihet, erdhi në pushtet Partia Socialiste, partia dhe ku ju aderoni. Si ishte ky ndryshim midis dy partive? Ishte e vështirë për një bashki të majtë në kohën e demokratëve për të çuar në vend ato vizione dhe programe që kishte, ndërsa në kohën e Partisë Socialiste ishte më thjeshtë kjo gjë për ju dhe janë bërë disa punë që ndoshta më herët edhe nuk mund bëheshin? Po, është e vërtet që në periudhën 2007-2013, kur unë kam qenë pjesë e stafit bashkisë në pozicionin e nën kryetarit, kryetari i bashkisë i asaj kohe i takonte Partisë Socialiste dhe qeverisja qendrore ishte e Partisë Demokratike. Dhe pa dashur të bëj politikë, por disa gjëra duhen thënë ashtu si që janë, ka qenë një situatë e vështirë. Nuk është se kemi patur atë mbështetje që duhet kishte një bashki, pra një organi qeverisje zvendore e cila ka një fush shumë të gjerë të përgjegjësive dhe detyrave me cilat merret dhe që duhet ketë edhe mbështetjen e duhur financiare nga ana e qeverisë qendrore që ti zbatoje dhe ti ushtroje këto detyra dhe këto përgjegjësi në nivelin e pritshmërive të qytetarëve. Nuk ka qenë ajo mbështetje që ne duhet të merrnim, bile në rastet caktuara kemi patur edhe situata paradoksale të punëve të bashkisë, të cilat prisheshin pastaj nga organe apo nga institucione në varësi të pushtetit qendror. Pavarësisht se pozicioni i asaj kohe ka qenë bashkia drejtohej nga Partia Socialiste, qeveria qendrore drejtohej nga Partia Demokratike, unë besoj që si parim, pavarësisht se kush i drejton këto, cila forcë politike i drejton këto dy organe, duhet ketë gjithnjë bashkëpunim edhe mbështetje të ndërsjellët. Pra, në fund fundit, janë bashkitë janë institucione që ofrojnë shërbime shumë bazike, shumë të drejtë për drejta për qytetarët dhe duhet mbështeten në mënyrë të drejtë për drejtë edhe shumë të fuqishme nga pushteti qendror. Ndërkohë, pas vitit 2013, kur unë zgjodha kryetar bashkie në zgjedhjet parakoshme, për shkak se kryetari në atë kohë i bashkisë, Niko Peleshi, u caktua në pozicionin e zëvendës kryeministrit, do të thoja që kam qenë me fat që kam drejtuar një bashki në një moment kur ka patur një program shumë të madh qeverisë qendrore për mbështetjen e pushteteve vendore të bashkive. Ju besoj e dini programin e madh të rilindjes urbane të qyteteve, ka qenë mbështetje masive, shumë e rëndësishme e qeverisë qendrore dhe në kuadrin e këtij programi dhe fal kësaj mbështetje ne kemi mundur të realizojmë në qytetin e Korçës projekte shumë të mëdha, cilat pak të mbështetje dhe pak të program do të ishte pa mundur të realizoheshin vetëm me buxhetin e bashkisë. Projekte të tilla si restaurimi dhe rivitalizimi i pazarit të vjetër të Korçës, ndërtimi i muzeut të ri të artit mesjetar, rekonstruksioni i teatrit Andon Zako Çajupi, ndërtimi i qendrës të madhe multifunksionale të fëmijëve, qyteza e fëmijëve, ndërtimi i zonës sportive, por edhe investimi për shembull në rikonstruksionin e rrugëve dhe ndriçimin publik në fshatin e Voskapojës, janë disa prej projekteve që janë realizuar fal këtij programi të madh të rilindjes urbane dhe që në një lloj mënyre realizuan atë transformim të jashtëzakonshëm që Korça përjetoi në këto 10 vite të fundit. Rëndom përmendet shpreha që pushteti të konsumon, por në rastin tuaj nuk besoj që është e tillë pasi ju jeni mandatin e tretë dhe qytetarët ju votuan masivisht në zgjedhjet që sapo lan pas sa i takon bashkisë. Pse duan njerëzit dhe qytetarët e Korçës kaq shumë zotin Sotir Aqfil? Shiko, është e vërtet që ekziston një thënie që pushteti të konsumon, por unë besoj që kjo nuk është 100% e vërtet, sepse pushteti të konsumon duke nisur nga mënyra se si ti e shfrytëzon apo e përdor pushtetin që ke marrë me votën e qytetarëve.
Në rast se këtë pushtet, që një kryetar bashkie merr nga besimi dhe nga vota e qytetarëve, e përdor për të realizuar projekte edhe punë të mira për qytetin, për fshatin, për gjithë bashkinë e Korçës, të cilat përkthehen pastaj në impakt pozitiv për ekonominë lokale dhe për ekonominë e çdo familje, unë besoj që në këtë moment ti je duke bërë gjën e dur, je duke bërë punë të mira dhe patjetër që do kesh një mbështetje të qëndrueshme dhe pse jo edhe në rritje nga komuniteti, nga banorët, qofshin këta të qytetit apo qofshin këta të fshatit. Thënë këtë, patjetër që detyra e një kryetari bashkie në një bashki në Shqipëri është një detyrë e vështirë, në kuptimin që banorët kanë kërkesa të ndryshme, të shumta, të cilat mund të jenë të drejta, por mund të mos realizohen të gjitha në një çast të vetëm apo qoftë edhe brenda një mandati. Dhe në këtë kuptim patjetër që ka edhe pak kënaqësi ndaj kryetarit të bashkisë, por unë besoj që kur vjen momenti i votimit, qytetarët, banorët e bashkisë Korçës, qofshin qytet, qofshin në fshat, din të kanë atë sensin edhe atë shqisën për të dalluar në rast se një kryetar bashkie ka dhënë maksimumin që mundet në kushtet edhe në mundësitë që ka në ofrimin e detyrës, pavarësisht vështirësive dhe pavarësisht edhe gjërave që të mund të mos i ketë realizuar. Dhe në finale unë besoj që qytetarët bëjnë gjithnjë zgjedhje të drejtë. Ne jemi në një emision mëngjesi dhe natyrshëm të lindë dhe pyetja. Si nis dita për një kryetar bashkie, në këtë rast për zotin Sotirashvili? Po, dita nis duke ardhur në bashki, duke ardhur në zyrë, duke u njohur me dokumentacionin, i cili është për t'u shqyrtuar dhe për t'u firmosur nga ana e kryetarit bashkisë, që duhet ta them është një dokumentacion shumë i madh, i cili duhet të shqyrtohet, kontrollohet edhe të firmoset çdo ditë. Një pjesë e rëndësishme e ditës kalon duke bërë takime me qytetarë, të cilët në mënyrë rastësore paraqiten edhe kërkojnë takim me kryetarin e bashkisë. Unë përpiqem që një pjesë të madhe të këtyre kërkesave ti kanalizoj tek stafi i bashkisë, pasi është pa mundur për një kryetar bashkie që të takojë dhe të jap zgjidhje individualisht çdo kërkese që mund të ketë qytetarët, por është e pashmangshme që në çdo ditë të ketë disa takime me qytetarë. Pastaj pjesë e një dite normale pune është takim me staf të bashkisë sipas problematikave që ata kanë. Janë disa takime të tilla gjatë ditës, takime të tjera të planifikuara që janë pjesë e agjendës të kryetarit të bashkisë dhe inspektime apo takime në teren. Këto janë pak a shumë ato aktivitetet që ka një ditë normale e kryetarit të bashkisë. Kjo është brenda orarit zyrtar të punës, do të thoja, ndërkohë që patjetër që një kryetar bashkie ka dhe impenjime që dalin përtej orarit zyrtar, edhe në orët e mbasdites, edhe në orët e darkës, ka aktivitete të ndryshme, artistike, kulturore, agenda të caktuara, cilat kryetari i bashkisë duhet t'i ndjekë dhe duhet t'i frekuentojë. Po me shoqërinë dhe familjen, është një kohë që kalohet, apo në momentin që e kryetar bashkie je edhe nën presion për të bërë edhe këto argëtime që shumica për njerëzve i bën? Pa tjetër që unë përpiqen që të mbaj një balans ndërmjet kohës që i takon ushtrimit pozicionit të kryetarit bashkisë, qoftë gjatë orarit zyrtar të punës, apo qoftë edhe në orët e mbasdites, dhe kohës që duhet t'i takojë familjes. Që për irtës vërtetës është një kohë të cilën nuk mundesh, dhe nuk mundem as unë, nuk është se bëj përjashtim nga kolegët e tjerë, nuk mundesh që ta kushtosh në atë masë që do të doje ta kushtoje, por kjo është një zgjedhje që e kam bërë në momentin që kam pranuar të kandidoj për këtë pozicion dhe të marrë këtë besim të jashtëzakonshëm nga banorët e bashkisë të Korçës. Dhe pa tjetër që
Në rast se organizon ditën siç duhet, ke kohë edhe për kohë për të kaluar me shoqërinë. Si kërkon falje Zoti Sotiraq Filo fëmijëve në rastin ku ato ankohen për kohën e pakët që ju kushton? Po, nuk është se ju kërkoj falje, por përpiqem t'ju shpjegoj që për shkak të angazhimeve, të pozicionit të detyrës që kam, nuk mundem të bëhem pjesë e një ngjarje të caktuar, e një eventi të caktuar, apo të marr pjesë në një argëtim apo në një ceremoni. Ka ndodhur që të mos e kem këtë mundësi dhe përpiqem t'ja u shpjegoj që është një diçka për cilën duhet të më mirë kuptojmë. Jam bërë shumë punë në Korçë dhe kjo është e dukshme dhe përgëzime për këtë sot kryetar, por cilat janë ato prioritete që pritet mbyllen brenda këtij mandati? Po, është e vërtetë që Korça ka njohur një transformim të jashtëzakonshëm, sidomos në vitet e fundit dhe siç e thash, më gjykoj vetëm në fat që kam patur mundësinë të drejtoj Bashkinë e Korçës në një periudhë kur ka patur edhe një mbështetje të jashtëzakonshme nga ana e qeverisë qendrore, fal të cilit u kryen edhe u realizuan shumë projekte madhore. Por nuk është se puna është përmbyllur këtu. E kam thënë dhe gjatë fushatës të fundit që sfida jonë tani gjatë këti mandati është që transformimi që ka njohur qyteti në vitet e fundit, tashmë është një transformim që duhet të shkojë tek ekonomia e çdo familje. Pra, sfida dhe prioriteti im edhe ymi si bashki është mirëqenia dhe përmirësimi i ekonomisë të çdo familje. Dhe kjo do të vijë duke mbështetur ato që janë sektorët kryesor ekonomik të ekonomisë lokale të bashkisë tonë, duke filluar me mbështetjen e sektorit të turizmit, për të vazhduar me mbështetjen për sektorin e bujqësisë dhe të lidhur me të edhe agropërpunime, pra industritë përpunuese që lidhen me produktet bujqësore, për të vazhduar me një program të cilin unë kam shumë për zemër dhe që synon krijimin e mundësive më të mira të punësimit, të mirë paguara për të rinjtë edhe të reja, që është programi mbështetjes të sektorit të teknologjisë, të komunikimit dhe të informacionit dhe të inovacionit në bashkinë tonë. Është një program që ne kemi lançuar para 4 viteve dhe që nga i cili unë kam pritshmëri shumë të mëdha dhe që shenjat deri tani janë shumë të mira. Dhe sektori fundit që lidhet përsëri me fëmijët edhe me të rinjt është sektori i edukimit. Pra këto 4 sektor janë prioritetet e punës tonë: turizmi, bujqësia dhe agropërpunimi, teknologjia e informacionit dhe inovacione dhe edukimi. Dhe brenda se cilit prej këtyre sektorve prioritar, ne kemi pastaj projekte që synojnë të japin impuls edhe impact. Kemi disa projekte që janë projekte madhore në infrastrukturën e qytetit, si që është ndërtimi i stadiumit të ri dhe i polit ekonomik dhe social që do të shoqëroj dhe do të rrethoj këtë stadium. Është një projekt që shpresojmë ta fillojmë në fillim të vitit që vjen. Projekti i gazifikimit të Korçës është gjithashtu një projekt infrastrukturor madhor, i cili synon të përmbyllë infrastrukturën madhore të qytetit Korçës, e cila ka filluar me projektet e rekonstruksionit të ujësjellësit të Korçës, ka vazhduar me rekonstruksionin e rrjetit kanalizimeve, me ndërtimin e landfillit sanitar dhe do vazhdojë me gazifikimin. Kemi projekte shumë të rëndësishme për të përmirësuar infrastrukturën në fshat dhe fokusi ynë kryesor në pjesën e infrastrukturës do të jetë pjesa e fshatit. Dhe projektet tjera në fushën e edukimit, ndërtimin e një godine të re universitare ku duam të prezantojmë disa projekte dhe disa degë dhe diploma të shumë cilësore si bashkëpunime ndërmjet Universitetit Publik të Korçës dhe universiteteve cilësore të huaja.
dhe shumë më shumë projekte të tjera që siç thash janë pjesë e këtyre katër sektorëve prioritare. Kryetari, do kishim shumë dëshirë që këto investime tashmë të prekshme ne t'i vizitonim nga afër, nëse dhe ju na lejoni. Patjetër, ka shumë për të vizituar në Korçë, janë realizuar shumë projekte të bukura me impakt në jo vetëm në cilësinë e jetës të banorëve të Korçës, por me impakt edhe në një sektor që është shumë i rëndësishëm për ne, siç është sektori i turizmit, dhe unë besoj që fakti që Korça është një destinacion i rëndësishëm turistik në Shqipëri, përveç pjesës të trashëgimisë që Korça dhe qyteti ka, i dedikohet në mas të madhe edhe transformimit që qyteti ka njohur në këto 10 vitet e fundit. Kështu që jeni të mirë se ardhur dhe të mirë pritur që ti vizitoni një pjesë të këtyre investime. Patjetër. Jemi në ambientet e jashme të Korçës, më sakt në pedonalen e qytetit, një nga zonat më interesante të qytetit. Kryetar, për të ardhur në Korçë duhet të vizitojmë qytetin, Voskopojën, Dardhën, na mjafton një ditë qëndrimi në Korçë për të vizituar të gjitha? Jo, në mënyrë absolute jo. Korça si bashki ka shumë për të ofruar, qyteti patjetër, me muzeumet e tij, me parkun e tij, me eventet, me jetën e natës, në lokalet, baret, restorantet shoqëruara me serenat, por dhe në fshatrat me potencial turistik të Korçës si Voskopoja, Dardha, Boboshtica, Drenova, Vithkuqi dhe jo vetëm. Pra, neve folëm për turizmin, që është një nga sektorët kryesor të Korçës. Ku është përqendruar më së shumti në qytet apo në zonat e fshatrave, apo e ndarë në periudha të ndryshme nga konteksti kohë edhe stin? Potenciali turistik i bashkisë të Korçës është i shpërndar edhe në qytet edhe në fshatrat turistike të Korçës. Dhe një vizitor mund të zgjedh vetë se si ta kombinojë kohën e tij që do të shpenzoj në bashkinë tonë, siç thash, duke vizituar muzeumet, duke u mrekulluar me natyrën fantastike që kanë fshatrat që rrethojnë Korçën, të vizitoj kishat e Voskopojës dhe të kaloj pastaj netët me duke shijuar gatimet tradicionale të Korçës edhe muzikën tonë, serenatat. Po ju kryetar gatuani, me qenë se përmendët gatime tradicionale? Unë faktikisht jo. Nuk jeni i dhënë pas gatimit? Nuk jam. Po sa i takon aktiviteteve kulturore të qytetit, duke qenë se ka një festë tradicionale Korça këtë periudhë, që një dhe si festa e birrës? Po ne shumë shpejt, në datat nga 14 deri në 18 gusht, do të kemi festën e birrës në Korçë. Është edicioni 17 i kësaj feste, një festë me një histori shumë të madhe, është festa më e madhe verore praktikisht që organizohet në Shqipëri dhe nëpërmjet dëgjuesve të emisionit tuaj do doja t'ju bëja një ftesë të gjithëve që të vinin edhe të bëheshin pjesë e atmosferës magjike që festa e birrës do të ofrojë edhe këtë vit në datat nga 14 deri në 18 gusht. Por nuk është vetëm festa e birrës, Korça është një bashki e cila ka një kalendar shumë të pasur të aktiviteteve artistike, kulturore, por dhe të festave të shpërndar gjatë gjithë vitit. Dhe është një prej atyre armëve tona të forta në drejtim të tërheqjes sa më shumë turistëve dhe vizitorëve në qytetin tonë. Pra ne duam që ata të vinë, të shohin qytetin, por dhe të bëjnë pjesë e eksperiencave që qyteti afron në këtë kohë. Prandaj kemi artuar prej vitesh një kalendar të pasur aktivitetesh artistike, kulturore dhe festash. Para pak javësh kishim për shembull Mik Festival, një festival ndërkombëtar i muzikës ndërkombëtare kontemporane, cilën e organizojmë prej disa vitesh në bashkëpunim me artisten e madhe Imva Mula. Kemi patur një koncert, kemi sjellë serenatat korçare për të shoqëruar nga një orkestër simfonike, e cila përbëhet nga Orkestra Simfonike e Forcave të Armatosura dhe Orkestra Simfonike e Korçës. Do të kemi në fillim të muajit shtator festivalin mbarkombëtar të komedisë Coco Fest, pra është kalendar shumë i pasur me evente dhe me aktivitete të ndryshme.
Kryetar, faleminderit shumë që pranuat të ftesën tonë të mëgjes, edhe ne me ju e mbyllim sezonin televiziv, duke qenë dhe këtë tur të kryetarve të bashkishin ne kemi ndërmarë, faleminderit shumë për këtë, dhe thirrja ime është, si që tha dhe kryetari, ju presim në Korçë nga datat 14 dhe 18 për festën e birrës, por jo vetëm, pasi Korça ka shumë që të ofro. Shumë faleminderit edhe juve për mundësinë që më dhatë për të paraqitur atë se çfarë ka ndodhur në Korçë në vitet e fundit dhe atë se çfarë Korça ofron.